E meriton më shumë finalin nga këto dy. Ti s'dhe përgjigje. E le të dy njësoj. I le të dy njësoj, Allah. Si lasht të dy njësoj? Njësoj, le. O, zëmra, gjeja shumë e fjesht, ora. Njësoj. Una dhe gocën e zjej. Daj familje nga shëshnia. Daj, diferencoj. Po si ti adhëm nuk kemi posta ati tjetër. O, gjigan, qa po më thuar? Ose thuj shoku. Ti adhëm kolbo ati të qa më në bjore. Se shoku. Ure, e di qa më vjen mua? Mua më vjen kjo përdor, ja? Që ju e krasoni, prit, jo, jo, pa e krasoni, pa e krasoni, që ma krason këtë situatën me eglën, patales me mua ati, ure, patales ti. Thuj, si apë përgjigje se si aprish dotacionit. Kusë? Thuaj e. Unë e dhash përgjigje, në qika, që më thuaj? Që ishte përgjigje? Që përgjigje? Që ishte përgjigje? Përgjigje ishte, këte vajze në kam zjedhë që nga fillimi dhe duha të shkoj me të denë fund tjetës, ama dhe kjo djali ka dhenë shumë për këtë lojë dhe e meriton finalit. Ama dhe kjo djali ka dhenë shpirtin lojë. Ka shpirtin lojë dhe e meriton. Ka që kush e meriton më shumë për ty? Ore, vendosë unë ama vendosë publiku, ore, gjikando. Ore, njëri të bëtë pytja ty, ma mësë mi bëjmu këtë lojë, asë më këtheve 20 herë, të bëtë pytja ty. Ore, vendosu finalen, ore. Ore, jo, jo, mëse vendos ti, ku që bëtë, si pas mendimin, a kejtë mendimin? Po, pra, dhe unë e dhatë po ka mendimin. Po, pati, ky që dhatë tani. Ky, si nga mendimin? Barazor shokun me të dashurë që do me shku gjithjetën me te, nuk është mendim. Si pasirë? Ja, së është mendim. Qashtë? Sepse së është mendim, Allah. Qashtë? Tu si jemi në ligja. Tu jemi Big Brother, me ti ti e lojtarë. Po, shumë mirë. Kësë gjithë në finale? Ore, kësë jetë finale, pra, po të unë përgjigje kam thënë thonë rëfimi, të gjikando. Ishtë dhe përgjigje është ashtë sot. Ka stile bëjë të gjithë në sytë të dyve. Por e di, e di, po jo, këtë gjithë ka të dhe tira. Pse? Pse? Pse jetë do të pra, pëse së mundesh, ke frikë, di gjonë. Nuk kri shoku, nuk kri shoku dhe dashura, qa është këma betë, vla, qa është këma betë, vla. A kjo është, o vla, është thjesht, o njëri. Si do t'ja nuk kemi poshtë në titër se do t'ja, qa më t'ja. Shoku të ngushtë të mrejnë, ke zjerë. Ore njëri, ti mes Romeos dhe Inisës, këtë të zgjidhe e finale, vla, me shku me te. Ma je përgjigje tash. Je përgjigje. Ma je përgjigje. Je përgjigje. Me këtë do shkojë ti finale tash. Je përgjigje. Olla, je përgjigje. Ky do ma je përgjigje. Mos ndevjo. Me këtë do shkojë finale. Unë me Elisën do doja me fitu kë vlla Coco Pop. Iku ja urdhë zgjodhi këtu. Me Elisën do. Ky e zgjodhi ti e zgjodhi e ka thënë një muaj gigando. E ka thënë një muaj mos trego muaj. E kam thënë një muaj që nuk shkoj sa po dorë po diu me atë po tregon mua atje. Po dhe ky më tregon mua atje. Çfarë më thotë? O o o më ojë të morë. Ji do të shkoj po diu me atë. Po ky po më respekton. Por ti me shoku deda. Dhe gruas nuk zgjodhi gruan. Po më respekton. Ti zgjodhi sa po. Edhe unë se dua gruan. Se jo se se do. Po çapo, ku do të dal?